Jaku jam. Sa herë të kanë akuzuar ty? Ty të kanë marrë, ty të kanë arrestuar me studios, ne kemi frikë të marrim intervistë. Se mos ta vinë storët e Pepzo, ke qenë e Pepzo 2016 kur të arrestuan. Se mos të vinë të marrin. Prokuroria e krimeve të rënda, po më bëri vetëm një favor. Në të rast. Që me qenë se makina që kishin ardhur të më merrnin, nuk i plotësonte standardet e mia si antar i komisionit të krimit të organizuar, më lanë të thoja me Audin 110.000 eurosh të Pepzos. Dhe aty më pata mundësi të fshija... I morën dhe makinët të shkretit? Jo, makinët nuk jam morën. Po i dhe vetë Audi ti, apo i dha Pepzo? I jetë a i va. I dha Pepzo? I dha Pepzo në sedilën e pasagjerit vënd parë ishte... Për që e Pepzo? A i adashi i Marta Noxha, kandidati për president, unë isha mbrapa. Po më lanë koqët të fshija një nga telefonët, që dy dorëzova a i kresori... Mos është akoma telefonin... Si a keni kapur akoma telefonin e dur Arta Noxhës? Edhe kjo e do t'laj këtu. Mosu shë akoma të makine Pepsos telefoni që duhe shë akoma të makine Pepsos. Shiko nga 2016 dhe rësot. I ka ndrojnë atë makinaj. Nuk e di që modeli ka marrë Pepsos të fundit. Normal. Ore mirë, mirë që nga dolet e Pepsos. Këtë Pepsos nuk ka frikë i shirim e ty? Shiko, se zirë është një nivelli lartë, rri vetëm brënda për brënda... Studios. Perimetrit atyre. Për klanit, atyre? Për klanit. Sa kalojmë traumë, bënë si kur s'na njefë. Po, Pepzo! Sa e shkojnë në palasë, unë i flasë, sa i mëri larë, ku e kam parën të... Ma larë, gëmi të dhëtë. Duke pirkave, ku që shkujtë se një omor letë që meres me atë, po... Po ti vetë nuk e frikë. Frikë. Por e nëse plasë arma këtu, që bëndi? Zagonisht, njerëzit... Por e që mund të plasë arma një moment, sepse jem me këta tipat, me këta prototipat. Ka të shtënë, së pari shtrejnë të tokë. Unë bëjë qiqin brekën. Ullin vëllimin, shtrejnë barkas, dhe veprimi dytë është shikojnë shtegu më të afer për t'ja futur vrapin. Unë bëjë të njëtë njënë momentin e parë, shtrejnë të tokë, dhe në momentin e dytë eci në drejtim të viktimës vlasë, do t'jemi pari atje t'a shofë ku e mori, si e mori, a e ka marë, se ka marë. Si e bëri, po. Shumë që kjo është profesionalis, kam të b Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga më le të flasë, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you!